Në Shkup kanë nisur protestat kundër masave të reja që shënjestrojnë veçanërisht personat e pavaksinuar. Nën motën stop vaksinimit të dhunshëm, demonstruesit shprehen se po u shkelen të drejtat dhe lirit, ndërkaq diskriminojnë qytetarët që nuk duan të imunizohen. Vendimi i qeverisë për aplikimin e certifikatës shëndetësore ka hyrë në fuqi këtë të hënë. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut për çështjet ekonomike, Fatmir Bytyqi, argumenton se kjo është mënyra më e mirë për të shmangur mbylljen e vendit. Do kemi restriksione të caktuara, ajo është hyrja nëpër objektet hotelierike, gastronomike, do të jetë e limituar vetëm për ata të cilët janë ose kanë certifikatë të vaksinimit me të paktën një dozë të vaksinës. Që do të thotë se të gjithë ata të cilët nuk janë të vaksinuar, jemi duke diskutu, ndoshta eventualisht do lejohet edhe për ata të cilët e kanë kalu smundjen COVID-19 ose me një test negativ PCR, që t'ju limitohet levizja. Autoritetet shëndetësore kanë deklaruar se ka një rritje të ndjeshme të infektuarve me koronavirus, ndërsa Ministri Shëndetësis, Venko Filipqe, e vlerëson kritike situatën në Tetov, Kumanov dhe Kërqov, ku nuk ka më shtretër të lirë në spitalet infektive. Në 24 orët e fundit, 10 persona humbën jetën nga COVID-19 në Maqedoninë e Veriut, nga të cilët pacienti më i ri, 28 vjeçar.